Gjatë e kemi në studio me Omar Naber, kam bëritur pikërishtu në studio dhe dhe Omar, mirë se erdhe në Shqipëri. Welcome to Albania. Hey, I feel very welcome, so I'm very glad to be here. Tani jam I lumtur që jam këtu. Vërtet, do të them si si mbritet dhe si të pritet. How did you come here? How were you received by? I think this is one of the nicest receptions ever. So I've traveled all around the world. I've been a musician for the for 17 or 18 years. So I have to say this is very surprising to me because not everybody is so nice. Jo të gjithë janë kaq të këndshëm dhe të mirë ndajtë siç jeni ju në Shqipëri. Ndiem shumë mirëpritur. Patjetër, patjetër, sidomos për një këngëtar, një prej këngëtarëve më të njohur të Sllovenisë. Dhe sikur se e thamë në fillim të programit, është dy herë përfaqësues i Sllovenisë në Eurovision, Omar vjen konkuron në kënga magjike me një këngë titulluar What's the song? What's the title of your song? The title of my song is called Bring Back. Titulli I këngës më quhet Bring Back. A mund ta tregosh diçka për këngën? Can you tell us something about your song? Është baladë, it is a ballad, is it a pop song? What kind of song is it? Well, it's actually I would say a pop rock song. I've written it a few years ago. And it actually talks a lot about my personal life because there were many people in my life that ka pasur shumë njerëz në gjatë jetës time, të cilët erdhën në pas larguar nga jeta ime. Nostalgia moment and something in nostalgia dedicate this song to people that have come to my life, njerëzve të cilët kanë ardhur në jetën time, janë ka lënë një përshtypje dhe më pas u larguan nga jeta ime. Kështu që unë vazhdoi vlerësoj ato dhe kam kujtime të mira nga ato. Fantastike fare. That's fantastic. That's fantastic. Omar, si mrite në kënga magjike? How did you come to kënga magjike? Well, actually, I was recommended by a friend. Rekomandova nga një miku im që të vi këtu. Ai miku im është nga Anglia, i cili erdhi në kontakt me Ardit Gjebrean. Chief, i cili është kreu i këngës magjike, le ta quajmë kështu. Pra Ardit i pa punën time dhe u impresionua mjaft me punën që unë bëj dhe me faktin që kam përfaqësuar Slovenin dy herë në Eurovizion dhe unë isha shumë I lumtur që u ftova në një festival kaq të madh dhe jam vërtet I surprizuar sa I madh është ky festival. Dhe mund të them edhe një herë që ndiem shumë I ngupitur dhe ndiem I nderuar që jam këtu me ju. Gjatë sa javë ke bërë prova dhe njëkohësisht ke xhiruar klipe. Pra ke qenë vërdall nëpër Shqipëri. Ju pëlqeu vendi? Did you like the country? Oh, I like the country very much and I have to say that I really know what a beauty your country is because a lot of people say when they come to Slovenia, wow, we have known about Slovenia and we have wanted to visit it, but I have not heard about Albania such nice things, so I am absolutely sure that this is not the last time I'm here because I can say that I can be here and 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 I can be here. You're always welcome, you're always welcome. Thank you very much. I feel that. I'm there to show the Emmy Mick Pritter.